Mishë të dashur, jemi rikthyer për të vazhduar tani me Musafirin e studio, ku me mua është Ringa Rexhepi, e cila do të na fletë më shumë për vetveten. Është një këngëtare e cila ka bërë bum në Kanad, por tani ka ardhur pak na tregoj edhe në Kosovë se si ka bërë bum atje, a do të mund bëm edhe këtu apo në çfarë plani ke Faleminderit atë. shumë. Faleminderit për ftesën për vendin tonë. Ringa, përshëndetje dhe mirë se erdhe në emisionin First Cafe në First Channel. Faleminderit shumë. Mirësi Rita. Ju jeni nga Gjilani. Po. Dhe jetoni në Kanadë Ashtu. që 14 vite, 15 vite, ashtu diçka. Tringa, na thuaj se çfarë ke bërë në Kosovë sa ke qenën? Ki këndu apo nuk ki këndu? Faleminderit shumë. Si vjet tash, do të thonë, erdha për programet e vitit të ri, më Po. shumë. Dhe do të thonë periudhën si the te kam nga Gjilani, po nga Prlepnica. Mami dhe babi, do të thonë, gjithë kanë jërë marrë me muzikë, me aktrim, me muzikë, në përgjithësi jam edhe me violin babi, Po. mami me solo këndim. Do të thonë, prej familjarisht e kam muzikën si Po, gjak. dhe më thonë dhe pas kështë emri familje këtë gjithmonë këtë dëgju muzikë. Po, ashtu është. Edhe kemi shku në kanal gjatë luftës, të me thonë, Po. dhe i prej klasës 3, të me thonë, 9 vjeqare kam qenë. Kam marrë bursë me studiu në teatrin në Halifax, quhet Neptune Theatre. Aty, të me thonë, kam studiu teatrin, Shakespeare-in dhe aktrimin në përgjithshëm. Edhe pastaj kam studiu muzikën, violinën, pianon, këndimin, solo këndim klasike në Maritime Museum of the Performing Arts aty në Halifax. Dhe pastaj aty edhe jam zgjedhë si arsimtare, me dhonë mësim në shkollë të muzikës aty. Dhe Tani jarë simptome në shkollë, jetë mësim. kam qenë ma herët, ama Po. pastaj kam lonë vendin Halifaxit për me shku me studiu në Toronto. Aha. Ta shtë gjindem në Toronto, dhe aty japë mësim me një të tërë shkollë të teatrit dhe të aktrimit. Kur ki fillu për herë të partë këndosh? Për herën e Se gjithë kjo parë, pyetje bëhet. po normal, për herën e parë kam kënduar në festën e 28 nëntorit në Toronto. Do më thonë normal, kam kënduar në shtëpi dhe prindimi Po, sigurisht po, ndoshta po. e kanë ditë që paska veshin për muzikë, ama për me këndu para publikut në festën e 28 nëntorit, aty kam kënduar një këngë anglisht për herën e parë, kështu gjunë se pa në ditë alo kështu komplet, ama kënga që shukon, This Old Man. Dhe Një sot këngë e fëmijëve, pat na dal me. para pa frik, pa kujt. Tanë mami dhe babi më kanë thënë, no, pas ka interes kjo, domethënë për muzikë. E cili zhanë këndoni, apo i keni kombinuar ashtu? Unë ku kam studiu, quhet Sheridan College. Aty shkolla ka si thash për aktrim, për këndim dhe për vallëzim. Mendimi im është që normal kur nëse i thuve vetes këngëtare, dush me ditë këtë stilat e muzikës. Ama për veti nëse shkruj këngën anglisht ose shqip, e kam stilin ma zhana ma balade. Balade, dhe më thonë, anglisht i bjen pak si Adele, ama shqip normal më përqen muzika popullore më përqen shumë. Ki Edhe këndu muzikë popullore ndë ja, shumë, ka po, tje. ma frikë kënduar Baresha, këngën një gjimjes Regjimis. të madhës, edhe normal më përqen shumë Eli Fara, Vaçe Zela, këngëtar kështu. Ama duhet dhe Po muzikën. kjo frymëzua për një muzikë pak sa më të hershme me të Po. që nuk bën si thonë monoton kur çdo herë janë hite, mbesin Jo, çdo herë çashtu hite, është, po çashtu është e është. vërtet. Dhe në Kanadën thotë para publikut, kur ke dalë për herë të parë pas atyre shqiptar para publikut kanadez me këngë, do të kur ke dalë për herë të parë dhe çfarë koncerti ka qenë ai? Për herë të parë, duke që kam Apo dalë. cili ka qenë koncerti ma që e veçan më shumë ti të më thotë, Po, kur ka qenë për ai? mua, do më thonë, kam filluar për publikët me performance me bo për publik kanadez në teatr, si aktore dhe si këngëtare. Kjo, do më thonë, kjo zhandra e artit nuk ka ardhë fort në Kosovë, është musical theater. Do më thonë, ki shkrimtar si Stephen Sondheim, Andrew Lloyd Webber, ata shkruin muzikë për aktrim edhe këndim. Edhe do me thonë, zdia kam bo kësi punë në Kosovë ala, më duke të kam pa një shfaqe që kam bo Oliver këtë në Kosovë, ama do me thonë, Vetëm shfaqe që t'i bojnë t'hujt, por vendosht po, akoma nuk kanë nuk fillu me kam, bëjt, nuk apo kena si bo kanë ala. dalë me bëjt. Dhe do me thonë, unë hera parë në publik me dalë në kanat, ka qenë në teatr, si aktore dhe si këngëtare bashkë. Si, do me thonë, kam një zrisa shfaqe të Shakespeare-it, po edhe kështu muzikë do me thonë
klasike, ama edhe muzik ritmike, kam kënduar në koncerte. Do me thonë, kam luajtur me një koncert Share the Dream, ka qenë për Martin Luther King Jr. Ka qenë një koncert shumë i madhë në Toronto, dhe do me thonë, prej ajtëherit, disa koncerte në për Halifax dhe në për Toronto. Si është prit ringa nga me një mes, me një shoqëri, dhe në thotë kanadeze, si të kanë prit, dhe në thotë si këntora, a është edhe atje gjelozia mes konkurencës, mes të regjonat, dhe në thotë? Normal... Si që është në Kosovë, dhe në thotë, besoj që kanadjetën për edhin paka shumë, se si që është situatën në Kosovë, gjelozia mes këntoreve, dhe në thotë, konkurenca, jo, jo, kënë, si që është, kënga e tunë, nëse ki po të ashtë kanë këtë po këndojnë për zogë. Po, që është, kom ditë është i spedi këtë por bashkë mirë, ala. Do të mendajtë në Kosovë edhe një dy apër me kuptu këtë por, së në kara mendaj shumë. Jo, normal gjerëzi ka ku do që shkojshë në botë, ka, ashtu është fakt. E muzikës, sepse arti, muzika, është këtë vjen do me thonë pi zemrës, edhe se cili ka qef me bo sa ma mirë. Amo për mua, dhe me thonë, unë jam e vogla, 6 fëmijë kena familje. Vlazria dhe motrat e mija, këtë kanë talent. Mami dhe babin, dhe me thonë, arti nuk u kondi shka për mua që jëmë di e veçantë. Babin e ke edhe një piktur të famshëm. Po. Cilë ka bo piktura dhe struktura jashtëzakonisht, të cilat kanë lënë gjurë të mbaje. Po, ashtu është, në fakt, ashtu është. Dhe me thonë, për mua, arti ka qenë gjithë si ajrë për mua ka qenë arti. Nuk jam një diçka special ose veçante që jam këngëtare ose aktore. Mami dhe babi gjithmonë kanë tregu që mas mirë të është nëse, jo me pas gjelozi, po vetë vetës mi dhonë kuraj dhe nëse takon një këngëtare që është e ka zurin zakonisht të bukur tepër, ti jo me pas gjelozi, po me thonë, ua, kisha pas qef edhe une me arrit diçka ashtu. Si për shembull pata një koncert në Toronto me Arela Gocin, për një stilin në torin, edhe normal ajo është talent shumë i madh. Edhe jo veçm si talent, amo gurë mirë shtepër. Edhe u takove me ta, normal ajo ka talent, edhe në vend që me pas gjelozi, ajo më dha mua si një kuraj, edhe thashua, edhe unë du me arriti shka ashtu. Me bo koncerte, jo vetëm në Shqipëri, ose vetëm në Kosovë, po edhe në Toronto, në New York, në London, në Zvicër. Tani kjo arë përgjërime të festave të fund vitit për festave të vitit 3, thatë edhe më herët, dhe me ndoni që t'i ofroni publikut kosovar diçka? Po, sigurisht. Cilat janë planet e ju edhe në thëtë, apo ndështë do t'i leni sekret, nuk të shirani, mos në tregën detaj, po paka shumë t'a dim se qëfa mund presin. Po, në detaj s'po jo, amo tashtë normal duhet t'a qes një këngë time, solo, dhe kam pas disa oferta me bo duet, kështu, amo besoj që është ma mirë me pas një këngë veti, tana bëj edhe duete, edhe normal kam shkruajtër disa këngë anglisht, dhe kur t'jam në Kanadë ose në Amerikë, duhet të punën të bëj për muzikën anglisht, amo edhe duhet të punaj për në Kosovë me bo dokon. Të kanë ftu këngëtarë të stradës, për mund të cekë është dikush të ka frunde një duet, apo dhe shka t'ila, po nuk dëshirën të flasësh për këtë. Ta lëmë, ok. Pak ma vonë. Pak ma vonë. Tringa, në Kosovë dhe në thëtë, si të dukën punt, sa i përket muzikës, zhandrëve të ndryshme, besoj se dhe gjënë edhe atje, po tashtë ki pos rasi taku edhe me këngëtarë, ki pos kontakte ma ta, fërta me ta. Si është, do në thëtë, trendi muzikës këtu me në Kanadën, thëtë? Cilat janë dalime të shemë, dhe të cilat është kultura këngës, se kjo një lej arti kulturë, është artë kulturë. Cilat është, do në thëtë, dhe a ka vlera muzika këtu? Atë shumë sa ka dhe në botën përëndimore. Pse nuk arrin këngëtarët kosovarë me kaq hite, me kaq këngë dhe në tëtë depërtojnë viva në për televizionet famshme të muzikës? Mendimi im është që në këtu në Kosovë kena talent ekstrem. Si që kena talent për zdisa, jo vetëm muzikë, po për mjekësi, për zdisa sene. Problemi nëmër një është që nuk kena gjithë zërin tonë, si shtetë, si popullë. Dhe më thonë, muzikën që bebojna pak si me kopju muzikën e Amerikës ose të Kanadës. Atje në Amerikë kur t'jam, artistat, këngëtartë,
veprojnë sa ma shumë për më konë veçantë, original, me po të shka në ndryshe. Se do me thunë, nëse është një Beyoncé, nëse është një Rihanna, nëse është një Lady Gaga, nuk ka nevoj më konë dy. Po. Ti do me thunë, muzika është qaqë fështirë, muzika është te për fështirë, arti, do me thunë, ka shumë, shumë konkurencë. Do shë më konë për me arriti shkatje, ja, me po, normal, do shë fatë me pas, ama nuk është fati vetëm. Fati është këtu. Ndo njëherë ki fat, ama nuk e punu bëllë. Do me thonë, nëse s'jonë që shto, barabar du në më konë. Ose ka njëherë punon, së t'vjen fati. Ama ka njëherë kur prejkin këto dy bashkë, atëherë. A ka mundësi të në thë që i fati jeton që ti mund depërtan me leshko këtë që e në Kanada, ose një këngëtar të tonë nuk mund depërtan për shkaj së në shkësa. Kushtet e tua ta mundësojnë që depërtësh, tjetërit ndështë edhe pse është talent. Nuk mund është me prit fatin. Nuk mund është asë me prit fatin, vëqë të është me di që ti... Do të merë kërku fatin, apo? Do është me kërku, amo edhe ti asë mës... Si këngëtarën për shemë, nuk mendoj, okej, okay, nesër, du sa ma shpejt me arrit famën. Unë e vetë me di që, okej, okay, muzikën e du shumë, artin e du shumë. Unë e puna ime, numër një puna ime është për më konë me qenë e knaqën me muzikën që ta bajone, e këndimin që ta bajone. Tringa ti do të luftosh në botën e muzikës që tjetë vetëm një tringë, si që ta është një Lady Gaga, s'ka di, nuk e emiton dikoj, jo. Nuk mundosh t'jesh një kopje dikoj. Absolut jo, që ato nuk du me bo. Ku e shë vetën Tringa, pas 10 vite? Me CD-a, me s'disa CD-a, dhe normal nuk du me lonë, se aktrimin e të këndimi për mua është nuk ka dalen për mua. Këngëtar që kanë arrit, për shembull Beyoncé, ajo nuk është vetëm këngëtare. E ka, kur ta këndon këngën, e ka një mendim, e ka një aktron. Për mua, stili me muzikë është nga aktrime. Do më thënë, nuk du me luën aktrimin. Pas 10 vite, normal du me pas CD-ja, amo du edhe me lujtë të shtanë në filma edhe në teatr. Ki lujtë në ndonjë pas teatrit, ki pas... Në një film, diçka, apo... Po, kam lujtër, frik, kam dalë me një serial në Toronto, quhet Played, ajo është me thonë dram, edhe kam lujtë një rol në Boshnjake. Këtë që po Boshnjake. Po, qështë, amo, do me thonë, unë atje, prej luftës që kemi shkun atje në Kanad, nuk jam dalë, me zdisa koncerte, frikër, si të tash pak ma herë ty, kam bërë një koncert në Air Canada Center në Toronto me këngëtarin e madh Josh Groban. Dhe aty ka qenë diçka ekstra. Si ju ndjeve para një këngëtari, para një këngëtari gigant i cili ka fituar shumë çmime të mëdha. Nuk është si ndjeva para këngëtarit më shumë para publikut. Para publikut, do të thotë më vonë para një mosë asht më do të thotë. Shumë mirë se thash se ke edhe shumë njerëz aty me taku në rrugë. Nuk dalloj që është këngëtar, se është shumë modest njëri. Ai, amo para publikut 15,000 vit kanë parë me ne. Sa i përket kësaj, me taku në rrugë, isha para një muje të thëma shto. Takova një person që Gjosh më do, apo nuk visi e pa temri ishen nga Toronto. Po. Edhe po him po bisedom, une me anglisht nuk jam shumë mirë, po gjun italisht e flasën, thotë. Mirë, kam jetu dhe në Itali. Po fillon po flasim italisht, më duk shumë njeri thjesht. A ishte regjisori 8 filmave, do në thëtë, dhe kështë e marrë shmime shumë dhe do në ndështë në kanadjë. Filmave që nuk i japin shumë vetit, sa i përket punës e ty e që kanë bërë. Tringa, pas familjes, e cila është një familje që e njef muzike në artin, ke dikën tjetër që përkujdeset për... këngët të tua, apo kush për kujdeset për muzikën e për? E kam agjensin në Toronto, ata për kujdesin ma shumë për projektit që i baj. Jo ma shumë, une për kujdesin ma shumë për muzikën, e zgjede vetë normal, s'ka kush që përzit me muzikën time, ama ata kujdesin për projektit që i zgjede une. E ku mendon ta zhvillosh karjerën në Kanad, apo... edhe jashtë Kanadës, edhe jashtë Kanadës. Pas ke qenë një herë në thotë në një vend, pas e keni kalun të rëndë, të tash, ku me ndoni të kalun? Do të me ndoni që do të rëni atja, po do të jam syni matan kufirit, USA. Jo, se New York nuk ka përqy shumë, ka aty kam kryu, do me thonë, gjysën shkollës në New York, CAP 21, Collaborative Arts Project, që të shkolla, edhe aty kam kryu shkollën për aktrim këndim edhe aty,
edhe dhe më thumë ka ardhë e pata shansën me me e thunë New York, më ka pëlqy shumë edhe aty normal ka teatr shumë shfaqe kisha shku edhe New York disa vene, po, jetës nuk i djetë lidhjet e tua, cilat janë lidhjet e tua me këngëtarë dhe më thëtë ke ndonjë lidhje me ndonjë këngëtarë jashtë po flasë në renome i botërur shuk i posë këngëtarë dhe para po në të kanë për tyre? Po, po, kam lidhje dhe normal dush mi bajt lidhjet në, në muzike dhe për momentin jam jam të zhvillu artin vetë sol, si solo si solo në Kosovë këto qka shtyri që të vish Kosovë dhe të ke ardhën dhe të për festat e fund vitit e për festat të po na tregosh se e kem një këngëtore të madhe në kanal në fal e dhe të na tregosh dhe në thot këtu se e kem një këngëtore të madhe në kanal dhe jo. me qka u paraqite gjatë këtyre xhirimeve edhe pse këtu kena përfundu pak më herët fatkeqësisht po më shumë normal edhe si thashte për programet e vitit 3 ama edhe me tregu drejtën nuk kam ardhur në Kosovë dimrit para luftës që kam qenë. Se vetëm... Mos përja bënë dhe ti si gjenë, ta jo, erdhë dhe mbeti. Jo, jo, me 25 ka Zvicra, jam one. 25 po, ka... Ane që përja të regumë Zvicra, më shqip në tringën me 25 në këtë një atje. Ja, këtë nuk bënë me marë, do të këthy se gjithë me marë, se njeri jetë këtë në Kosovë. Po, a ke problem dhe në thëtë, kur të këthej, që jo problem në të aspekni, po atë mund gënë vendi? Po normal. Normal, Kosovën e du shumë, shumë s'ka si vendilja, nuk ka. Por ato pe prejnë biletën këthysët e që. Ja, këthysën e kam se, kam e donë mëse me gjashtën. Me gjashtën këmë. Edhe kam motërë në Zvicër e pak, në vizitë me po në Zvicër. Bo për shumë, dhe thëtë, pas për vetëm për vizitë, nuk jenë do një aktivitet i shka. Tak shumë, tak shumë. Qka do të nga tregosh, këtu kemi shumë kongë mi shte dashër në YouTube, Tringa Recepi, edhe mund t'i shifni shumë kongë, Rolio ka lujtë edhe nga për teatr, por ne fatkesisht bërëmi mi dëgjuar vunë. Po. Se për këtë emisionit, po. Për sot, kështu që nuk kemi pas rast të mirëm i veshë për ta sjellë ndonjë këngë të Tringës për ta transmetuar dhe për ta parë ju, po tash internetin e keni gjithë, në YouTube, Tringa Recepi, edhe i keni gjithë aty ku mund t'i shifni. Por që Tringa këtu do t'na tregoj qëfar zëri ka, do t'a dëgjojmë edhe live, diçka. Live, tregoj publikit sa është ora. Ora është 8:17 minuta, sigurisht e a ke pina i vez apo diçka, kështu që mund shkuzoni ma mirë. Jo, kërgjënesh, amo 8 nuk është kërgjënesh, s'ka problem e këndu në 8. Bile, një program për vitit 3, fest në vitit 3, e gjërum në ora 5:30 më gjëzë kur kry, unë ka ardhë rada me këndu në 5 edhe këndova bareshëm, e në gjëmi pagarushë. Më si koni së të nishë. A? Më si koni së të nishë. Jo, jo, nuk koni. Jo, amë, mund është edhe me hi publiku, mund është me hi në faqën time në Facebook, Tringa Recepi, edhe aty ka së disa informata për koncerte, së disa aktivitete që të të bëjë. Bukur shumë. Tani, po presëm. Diçka të letë, unë më shkona me ti letë ashtu kështu thonë muzikën e letë, balada, po diçka letë. Ta shumë zërin të të njësë. Qka do të ndëshë? Bëra një gjizim për nërë të kërë që dona, së dija për me përme. Po, së problem, jo, ona. Këtë jetë vlasë një bashkim, vjen. Edhe, okej, vjen mirë proqa, jo, vjen mirë se në kanal është pak ndryshe. Ja, sa, sa. Ashtë kur dalë program, vetëm për atë programit dhe me folë. Edhe, që të këngën e këndova dhe në gjizova në studio me Ilvera Slanaj, që përnone edhe me këtë vë, me RTK, dhe e këndoj pak që do të strofën e përnë. A si sheti, syzeza moj si sheti, që me ato naze, më fute moj në zili. Sa të desht mo lal ka ty, që kish me një veç të këty, shka këtare më jeti, për këtë vero më që popi. Sa të desht ti mo lal ka ty, që kish me një veç të këty, shka këtare më jeti, për këtë vero më që popi. Që shtu të shka? Falem dirit. Bravo, mirë shumë dhe kjo është këngë, e? Eli Fara me Avril Lagaqën e kanë këndu, duket në 100 vjetorit e
Shqipërisë. Bukur shumë, paske marr disa frymësime thash edhe më herët prej këngëve, do të thotë të mëhershme si që janë këngë. Kur do t'i dëgjosh ato janë të pavdekshme do të thotë. Ashtu është. Çfarë do të presin adhurues të këngë shqip apo anglisht? Të dyja. Të dyja do të thotë të presh një të kuo do të thotë. Po. A do ta marrësh ndonjë këngë, a ke kënduar ndonjëherë ndonjë këngë do të thotë shqip para publikut kanadez, ke pas rast? Apo vetëm? Po, kam kënduar po sonat. Ju ke treguar pak a shumë se çfarë është, edhe pse besoj se tash në gjithë botën pidin. Po, edhe interesant më ton në një regjisor që është atje në Kanadë, se më patë ndëgju të në kënu anglisht, edhe në më falë shqip, normal anglisht më ka ndëgju në zdisa herë, amo, kur më ndëgjoj të kënu shqip, tha, interesant kur ta kënon njëri këngën në gjuhën e vete, që ka lindë, shumë a bukur del zori. Ma me ndjenje, ma me po, emocionet. E ta ki për të qethë trupe, jo që dishka zëri, amo, tha, të qysh me gjuha dhe tepër e bukur. Tha, kur që si gjuha se pas në niko. Tha, më përqen shumë, tha, shumë mirë, më bjenë nukra. Ta shpë dollim pak e jeshta muzikës pasin Kanadë, ne kena shumë shikuse për Kanadës, këna thrasën e telefon e shikume dhe në Kanadë. Një përshëndas. Ta shë sa është ura në Kanadë? Ura në Kanadë, halë në traj, më gjëzë. Atje traj me dhe janë të fjetë. Të fjetë. Si është jeta, ka kontakte, organizime, bashkëpunime me shqiptarëve atje? Janë të lidhur me mes vete? Po, shumë, sidomos në Toronto. Është shoqata e Toronto, shqiptaro-kanadeze e Torontos, kur aty jam edhe, domethënë e boardit, domethënë member boardit aty, si ka arti, domethënë reprezentoj artin në board. Edhe aty domethënë punojmë me për mua vlera e shoqatës është për gjeneratat e reja, për me majtë kulturën e Kosovës dhe Shqipërisë, amo edhe gjuhën, dhe bëjmë disa aktivitete për çdo muaj në Toronto. Do të thotë me lidh kulturën e kanadezëve dhe të Kosovës. Me kulturën e shqiptarëve. Po kanadez, çysh janë raportet me shqiptarët? Mirë shumë. Do të thotë keni raportet mira, nuk keni probleme. Po, mirë shumë. Edhe mantijat i dojnë shumë. Mantijat? Po. A ke bërë mantijat në herë? Po. A din me bërë mantia? Valla, që trajta s'di. Pa trajta. Jo, di kështu, amo me pas edhe mua, amir ose më trajte një ofër, di e lëma mirë. Jo, me pas edhe unë i kështu. Jo, ma, po. Jo, mami din shumë mirë, mami, po. Bre, që ata është të ta. Po, Bobi, po të pjesë pak për Bobin. Qëfar është duke për Bobi tani? Bobi punon në fakultetin Dalhousie University, në Toronto, më falë në Halifax, dhe jetë mësim, edhe mësim private, edhe është, dhe më thonë, organization e kanë të Halifaxit për boardin që lidhet me Kosovë, shëqatën e, dhe më thonë, kanadeze. Po, me lidhe me pikturën ako, ma është të punuar, apo... Po, aty, jo, aty është, dhe më thonë, sikur që ta spjegova shëqatën që kena po. Toronto, është një shëqatë edhe në Halifax, aj, dhe më thonë, ne ka shëqatë aty, amo, normal edhe me piktura alo mirët, me muzikë, me së disa aktivitete. Bukur shumë. Po. Tringa, për fond, shka do t'ju thush shikuzve publikët? Dua që falemderoj gjithve dhe ty, me falemderu, dhe dua që them që kulturën shqiptare duhet me majtë, ama jo vetëm kulturën, ama aspektet e kulturës që i kjera pozitive. Do në thëtë ti mbronë, mbronë, po. Se zakonisht ne dikon jashtë kur dalim shumica dhe na vjen dështë ala kesh me të regu, po. Në pas rrasë në Itali vjen kesh me thonë si jam shqiptare, dhe që kia njështë ti që nuk do të bërë. Po. Edhe është shumë rëndësi me përkra një tjetërin, dhe me kry shkollat, edhe normal, e këm vrej që është puna pak fështirë tash për momentin Kosovë, ama nuk bën me hupat hope, kuraj për vjena po. Kuraj, po, për edhe normal, sam, me qenë sama pozitiv. Jo vetëm negativ, s'po kena, s'po ka, s'po bohët. Ka që shë më të thonë po kena, kërë s'po kena? Kërë s'po kena, jo, nuk do me thonë po kena. Na shkoj jeta të thonë, hajtë se bëndë mirë, hajtë se bëndë mirë. Amo nuk shkon jeta vëq vetëm, s'po thëmë asë me thonë që i kena, amo me thonë që i bohët. Ti qysh bohët? Po, është të vërtit, do në thë që nuk shkon vëq, s'kem, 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 t'u kaj, do në thë, po du të na pak
Po, edhe mos të arroj me thonë që artin duhet me përkrashëm. Duhet përsham unë kur këm shku në kanat. A kena politikën e hëtë, a artin si ka. Kur këm shku në kanat, do me thonë me traumën e luftës, arti, teatri, muzika ma ka hje krejt. Kulturën që kam tash prej artit, prej muzikës. Do me thonë është me vlerë tepër. Në kanat do në thotë artin është. Njëshë, si me thonë. Po. Arti, jo politika. O, po, qashtu është? Na njëjtë, na artin e këna ba politikë, politika në artë, i këna përzi me zvetë, a bërë nuk di cilë në politikë cilë artë, janë të lirëta me zvetë. Edhe politikanë të jetë, po din me bo arta? Po që, Ministrin e Kulturës e këna politikë kanë, dënë thotaj ka qenë konkordë, dënë thotë pej artit ka kalun politikë, njësër ka lënë dikun tjetër, nuk është problem, dënë thotë kjo punë. Ani, edhe unë po kalusha për në politikë. Po në politikë, se kalush politikë, dhe të ta më dëmë të pështot është situatës aktuale në Kosovë, dënë thotë. Po, qashtë. Êshtë problem, dënë thëmë dojetë në të parasyjë se vërtet politika është e kyçur në çdo institucion si natë, si në spasë, si gjithmonë dhe kjo, do shta është periudhë kohore në vendin tranzicion që do të kalojë edhe kjo, por në orë të Kanada, ata jemi lartë. Në pushimi ajo, po të arrumë lartë, ajo kohë në akonë dhe po në pengërë, na po du me dollë direkt me një tonel, po s'po mund, dhe t'mu në sjele. A më do të normal, asë nuk më në shumë mu lidhë me Kanada njëherë, na do më thonë jena është populli i shtetit i ri. Ka dalë hapat vogla. Okej, Tringa, faleminderit shumë që ishit në emisionin First Cafe, që këtu e kena kafe. Do ta sjellim edhe kafën. Po ta kafe. Ja, kafën do ta sjellim. Kafja po të pret atje, espresso kemi, cappuccino, macchiato, Nesquik. Kafe turke aki. Ja, nuk e kena kafe turke, çdo kafe turke e kena teknikun atje minihel aeroplanit në Stambol, okay. Prishtinë, po ta sjell kafe turke. Vjen mirë. Apo ta sjell princi me koli. Princi me koli, si Leonora e kupit dhe mund të sjell me koli të morëm diçysh nëna mësuti po princa në koli të borë dhe diçysh po për shtat. Vetëm na vjen princi. A diçka ka thon drejtori televizionit këtu? Tha kam i shku, që shonë të e ly princin, tha jo me kolit mërë, më tha kam i shku jeta me më lindur, këtë nga me gjithë. Mi pas ka thonë, që ashtë thosë. Okej, të një nga falimderit shumë që ishtë edhe një herë, unë të rëjë suksese në jetën e artit, për gjithësi, për asyje se e ki aktrimin e ki muzikën, shpesoj të kesh suksese dhe mos në harrosh, kur ti mërish, moja të prapë të vishë të First Channel dhe... The First Channel dhe edhe vi me muzikë, me këngë, me spot. Kur do që t'jesh, këtu i kemë të të hapë. Faleminderit. Me kafe. Me kafe, që se si. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mishë dashur, ishte kjo biseda me Tringa Recepin, e cila na njoftoi dhe na tha për veten e saj se çfarë ka bërë, sa ka arritur, çka synon, e shumë gjërat e tjera ku ju mund t'i ndiqni pastaj me intervistën do t'a postojmë edhe në YouTube të TV Valamala, ku mund të ndishtë dhe të First Cafe. Unë do t'ju kthejmë prap muzikës për të vazhduar me pastaj me rubrikat e tjera të përgatitura për programin e mëngjesit First Cafe në First Channel.